kemi folje, e kemi Florianin, besoj që është në intervista me disa nga futbollistët, nëse është e mundur, do të ishte shumë e rëndësishme ta kemi. Okej, është Ermal Gracinçi. Shëhë me njerë zërin energjia. Lejuam qonës tjera Qipërës. Nuk është duke u dëgju, regjia, nëse ka mundësi, është Ermal Gracinçi, është shumë e rëndësishme. Është eventimtare për kalimin e grupit. Në studio nuk ka zë, besi. Si osa është motivuar, se ju motivojnë të dy fitore për të shkuar në Bukuresht dhe për të marrë 3 piket, atëherë dhe për të hapur gjasat për kualifikim. Normalisht kam qenë një ndeshje e vështirë në Bukuresht, por ne atje shkojmë që ti marrim 3 pikë, sepse për neve është mundësia fundit dhe nëse luftojmë kështu së bashku të gjithë për njëri tjetrin, besoj që është e mundshme. Atëherë mandje një futbollist i dal nga futbolli kosovar, ndërsa tani po luan në kompeticionin më prestigjios të UEFA, që ishte Liga e Kampionëve. Dalje Pevreun që është duke u dëgju, po në studio regjia nuk kemi zë. Dal nga Lloçi i Kosovës në skenën më të madhe të futbollit evropian. Normalisht unë mund të them që ëndër çdo futbollisti është luajë në Champions League dhe për mua ishte një tillë dhe besoj që e kam realizuar, por shpresoj që edhe me Kosovën të arrijmë ndonjë evropian ose botror. Si është në grupi tani, sa është kjo Kosovë e fuqishme që të arrijë në të ardhmen e afërt një kualifikim në evropian? Besoj që kemi kualitetin dhe mund të arrijmë gjithçka. Faleminderit shumë, Ermal.